A ke një plan që ti të bësh një bashkëpunim me Duan, me këto shqiptarët që janë... Sepse, vërtet, albumi jot është në anglisht, unë doa të pyes pse në anglisht? Në anglisht, sepse bashkëpunimi erdhi i tillë. Unë në fakt kërkova që të kisha një bashkëpunim ndërkombëtar, edhe mund të them që një indicie ka qenë dhe Sunny Hill, festivali që Dua Lipa dhe babai saj bëjnë. Po, në po, dhe babai saj sapo e thash, në bëjnë në Kosovë. E bija me të atin. E bija me të atin. Okej. Dhe kam qenë në edicionin e dytë të Sunny Hill, edhe energjia ishte shumë e bukur, më riktheu prapë edhe pak në Eurovision, ato skenat e mëdha me shumë njerëz dhe pse jo, edhe që nga aty fillova që të mendoja që të bëja diçka pak më tepër se vetëm diçka në këngët në shqip. Do të synon në tregun ndërkombëtar. Edhe e synoj, po nuk është se është qëllim për mua. Në qofë se gjërat shkojnë mirë, në qofë se këngët ecin ashtu si duhet ecin, dhe marrin vëmendjen e duhur. A do bëj një këngë për fushatën, po anglisht? Nuk e di këtën. Për fushatën? Nuk e di. Po. Se kësha menduar në një herë, po... Po ndo... O, zotë. Shumë dhe zeshme. Dakord. Mirë.